Sofia, që do të thotë urtësi, rrithen nga një shtëpi italiane, por mbeti e vej qysh herët. Ajo rriti me shpreshtari 3 bijat e saj, të cilat shquheshin për lulëzimin e rinisë dhe bukurinë e tyre. Që të katërta u shpërngulën në Rom, ku denoncuan përpara perandorit Adrian, i cili i mori në pyetje për 3 ditë rresht dhe ja dorëzoi senatores për t'i bindur, por ëma u jepte guxim për martirizim. Përsëri lajka dhe kërcënime, por pa rezultat. I veçuan njëra nga tjetra që rezistenca e tyre të dobësoi. E para që u dorëzua torturave ishte 12 vjeçaria Pistis, që do të thotë Bes, e cila ironizoi idiotësinë e paganëve. Ata e goditën pa mëshirë me shkopinj, i pren qind që përpasoi t'i rrithte qumësht, e vunë në një zgarr të skuqur dhe në një tigan me zift. Virgjëresha nuk dinte dhimbje dhe me anën e fuqisë hyjnore mbetej e padëmtuar. Gjë që do të përsëritej edhe tek motrat e saj. Së fundi asaj i pren kokën. Atëherë Sofia u lut që të bëhej nëna e 3 martireve dhe jo vetëm e njërës. Në vazhdim 10 vjeçare Elpis, që do të thotë shpresë, u fshikullua, u hodh në furr, u var dhe u shqye mishi me thonjë hekuri. U hodh në një kazan me zift dhe e rëshirë të zjerë, por kazani shkriu dhe u përvoluan idhujtarët. Pasi u pre koka edhe asaj, u nështrua torturave edhe 9 vjeçaria Agapi, që do të thotë dashuri. Ate e varën të lidhur fort dhe e rrahën, sa ju thyen kyçet. I përgatitën një furrë dhe martirja u hodh vetë brenda dhe në atë çast u shfaqën në ngjyt për ta mbrojtur. Ndërkohë flakët u lëshuan dhe dogjën perandorin e të tjerët, të cilët megjithse të stepur e shpunë në hell dhe i pren kokën. Nëna heroin varrosi të bijat dhe ditën e tretë fjeti edhe ajo, ashtu siç ishte lutur mbi varrin e vajzave të saj.